Emis të dashur, kështu po e fillojmë edhe emisionin me Safirin e parë për ditën e sotme. Kam dhere e knaci për këtë ditë madhe të 28 nëntorit, ta kem një humanist shqiptar mjaft të madhë, me qenë se si popull, ne njemi që jemi humanista, sigurisht shoqata e ti pandimën e gjithë shqiptarve, ku do që janë në botë, nuk ish mujtë mi sjellë gjithë këto të mira, nuk ish mujtë mi botë gjithë këto, gjithë këta njerëz me shtëpia, me të mira që ja u kanë ofru. Me mu në studio sot është hoxha i nderuar Halil Kastrati, mirë se erdhe. Mirë se gjete. Fillimisht urime për shtëpinë e të moshuarve që është ndërtu tashmë para një vite veç e keni pas nëse nuk gaboj projektin, e keni fillu. Që shkoj gjithë që ka agja Halil me këtë projekt? Edhe njëherë faleminderit për ftesën, lejoni tyre juve, stafit, dhe mbarë shqiptarëve ku do që e në festën e 28 nëntorit. Shtëpia të moshuarve në gjinës të Suarekës ka nisë në majën e vitit të kalun, dhe fali Zotit përfundoj. Shumë shpejt brenda një javë bëhet inaugurimi dhe ka përfundu çdo sen. Po më intereson para se me fillu në disa detaje, me pytë, ka ardhë kjo ide për shtëpinët moshuarve që dhe ndërtohet, një shtëpi ka që bukur, ka që madhe, një strehem për më të dashurit tonë, gjyshret, gjyshet, cilët veç nuk kanë pikëqyrje. Atëherë, gjatë përvojës së 11 vjeqare në teren, ne nga përvoja jonë kemi mësu që është domosdoshme ndërtimi i kësaj shtëpije. Dhe pastaj, duke falendru Zotin edhe donatorët, u mundësu dhe u realizu këj projekt. Ne kemi disa familje, kryesisht që jenë pa përkujdesje në moshë të shtyrë, që i mbajmë me gjëra ushqimore, edhe në ka ndodhë një rast që kemi shku me ndihmu edhe kemi gjetur të vdekur, veç vetë. Edhe këtu ka qenë edhe vulla e vendimit për ndërtimin e kësaj shtëpije. Kemi edhe ndalje e pamje, është një objekt mjafti madhë. Sa persona, din sa persona munden mu strehu në këtë objekt, Agjalil? Këtë projekt, kapacitetit sa është për 250 persona, kryesisht është për ata të moshuar që nuk kanë fëmi, jenë pa për kujdesje, po ne do të startojmë njëherë me 100 vetë, para një javë ka fillu aplikacioni nga gjitha anë të Kosovës. Pas këti aplikimi, ne do të dalim teren, të verifikojmë rastet, edhe në emër të Zotit, ata që kanë kismet me konë këtë shtëpi, do të jenë banorë të aty. Sa mirë, po tash me qenë se kanë filluar veç aplikacionet, a keni vrejt numrin, a është i madhi kërkesave të njerëzit që duen? Apo akoma me qenë se është një mosh pak delikate, është probleme me kontaktu? Jo, numri është jarë zakonisht i malë, po ne e kemi sëqaru sepse janë të arë kërkesa dhe nga familjet ndryshme të cilët të moshurit kanë fëmi, po deri sa ti selektojmë neve kemi bëhë të qarë që kjo shtëpi është për ata të cilët jenë pa për kujdesje, nuk kanë fëmi. Që pas arsvetimi gjenë ata që kanë fëmi dhe dëshirojnë të vinë këtë shtëpi? Nuk e di, ajo është çështje e tyre. Me gjithatë, ne do t'i pranojmë të moshuarit që s'kanë fëmi. Njerëzit cilët mund me qenë pjesë në këtë shtëpi, a janë vetëm të Kosovës, apo mund t'kjene dhe... A e këni pas parasysh që këni me pas kërkesa? Ashtë djeri prej kriterve që duhet jetë banori Kosovës. Me gjithatë, duke pas parasysh se donatorët për ndërtimin e kësaj shtëpije jenë nga gjitha trejevat shqiptare, primarë dhe tjenë të Kosovës. Pas taj me vazhdu nga pjesë tjera. Ok, për dirë sa kini qenë në terenit se këtë dhe vetë, kini po rastit shumë ta përveç ati rastit që thatë dhe jo se kërë i mi shkumi ja u dërgu undimat e kini gjithë pashanja jetë, kini po sëmë dhe një rastit kërë ju ka falendëru shumë dhe një i moshuar, me qenë se sigurisht që do të ndijet shumë më i sigur për të ardhme në ti, sa do jetë që i ka falë Zotit këtë? Ne kemi shumë raste. Kjo shtëpi është e domosdoshme edhe për vetë faktin se edhe nëse ne do ndihmojmë aty ku është me gjëra ushqimore, plaka nuk mundet me i gatu.
E ne ushim të gatshëm suni I dërgojmë krejt vendet ku jenë. E këtu I kanë gjitha kushtet. Ndërsa sa I përket pyetjes suj, një rast më ka ndodhë që më dalë një plaka dhe më thotë të lutëm I lejo t'i puhë dhurt. Plaku. Edhe për thamë, unë e du t'i puhë dhurt. Pse ti mu thotë jo se këto dhurt e tua kanë ledhatu shumë jetima. Kanë përqafu shumë nana babalarë. Edhe unë e lutë Zotin që t'jem unë shërptori tyre në këtë shtëpi. A ka ndjenë më të mirë se me ndihmu njerës, me ndihmu jetima mas pari, me ndihmu sidomos moshuarit, ju e dini ma mirë, janë një kategori shumë ndjeshme, me cilët njerës me ndihma ndryshme, mundet me fitu se vape, ju e keni cegën shumë emisione, nuk I falenderoj asë njëherë donatorët, ata të mirat që I bëjnë për vetën e tëre. I falenderoj që në kanë dhonë mundësi neve, të jemi afer në vojtarit, jetimi, të përqafojmë, të ndihmojmë, edhe për këtë ju jemi mirënjohës gjithmonë. Kanë qenë nga dishmërit jashtëzakonshme, a Halil për gjatë këtij viti me sjell donacione për të realizu kjo shtëpi e të moshuarve? Po, ka qenë, falë Zotin e kemi arrit e kemi fitu besimin mas. Nëse flasim për fillimet e tona me aktivitetet tona, o kanë shumë e vështirë. Ne edhe sot e kësaj ditë ulëm stafi, bisedojmë fillimet, hapat e para tona të dhe ndojherë shetë loti. Kemi pas shumë vështirësi, shumë. Por, ndoshta jemi rëzu, jemi vra, jemi lëndu, po kur si jemi dërzu. Edhe jemi mundu me fitu besimin, edhe shqyqërë Zotit e kemi fitu besimin e masës. E theksoj që prej themelimit e dejt tash, jetimat e Balkanit fundin e vetëm që kanë shqiptarë. Janë shqiptarë qofë mbrenda për brenda Kosovës, trojeve shqiptare e mështë harrojmë një vend veçanë mërgatën tonë. Mërgatën, tjerë zakonë shumë. Sot neve nuk kemë nevoj me bo aksione për të kërku ndim. Për kundra zi, duhet mundohemi atë ndime që ka kanë arme I selektu, ka me I dediku më shpejtë. Unë e sot për ndijena shumë nderume edhe... Shumë e respektume që u kam studio me dëvërtit, kom pas shumë dëshirë t'ju shohë dhe live njerë, si kom përcjellë gjithar pjesëmarjet e juve, aktivitetet që keni bo. A Halil, kër I krahasoni vitet e kaluara, thet, keni pas shumë vështërsi, nuk është letë me arritë me fitu besimin e një popullë, qëka ka vequ këto shoqatën jetimat e Balkanit prej, them, shoqatat e tjera, cilat pasaj kanë fillu, edhe jo të gjitha, po... Ka pasë e keqëpërdorimet shumë, ta sidomos rastet me së mundjet të ndryshme të fëmive që I kanë keqëpërdor shumë? Ndoshta kjo është edhe arsye pëse ne kemi vujt në fillimet tona, sepse besimin në masë ishte jashtë zakonisht I ullët, I zbehur shumë, dhe në është dar shumë punë për të arrit me këthy këtë besim. E ne kemi marë, apo edhe marim her pas here kritika pëse po I publikoni këto ndihma, Adhe gjithmonë kemi thonë që ne jemi shoqat, që më varemi nga donacionet e shqiptarve, edhe jemi të obligum me I vërtetu ato donacionet se ku kanë përfundu. Edhe me plot përgjësin më të madhe, them që mos të ishin këto video, që ne I plasojmë një minutat shumë të shkurt, kur nuk do të kishim arrit në këtë ditë të sotit ku jemi. Sot, ndihem krenar se cili shqiptarë, ku do që është, qofta dhe njerë o nëse ka dhonë donacion të jetimat e Balkanit, jem gjende me ja vërtetu se ku ka përfundu ndima ti. Edhe kjo ka bodë vetëm, po shifët një realitet që ne përshkojmë duke unë gjitur lartë e më lartë. Donacionet jenë duke u rritur gjdo ditë. Kemi mendu që në pandemi, si gjdo kush kemi me ra me aktivitete, ne jemi zgjeru. Ne kemi marë përgjësi edhe më tepër, ose na I kanë dhonë përgjësit më tepër, sepse të ardhura kemi pas më shumë. Wow, po sigurisht e kërkesa kemi pas më shumë gjatë kësoj pandemije, me qenë se... Po, në fillim pandemis ishte një loj paniku, edhe në ardhën kërkesat edhe nga ata cilët nuk ishin regjistra tonë si familje në vojtare. Ka qenë 2-3 dite para, java parë, mungesa, milit, vishin telefonata, vishin kërkesa, a keni mil, a mën një... në arrujnë I thesmilë dhe nga familje që sishin regjistra tonë. Po pastaj u stabilizua dhe ne vetëm nga fillimi pandemis
kemi ndihmu deri tash 13,000 familje ndroje shqiptare me pak ushqimore. Vlera saj është 55 euro për një familje. Edhe ka qenë bashkëpunim me thuajse me gjitha kuvendet komunale në Kosovë. Me aktivitetet e shtëpive, ndoshta pandemia ka bërë vetën që të vonohemi për shkak të kufizimeve. Për shkak kufizimeve, edhe pse ne kemi pas gjithmonë leje për qarkullim, po është dashmë u marrë me pak ushqimore, 2-3 muaj për me i furnizu familjet me gjëra ushqimore. Me shtëpia jem pak vonë, edhe pse ka nisë thuj se 90% e tyre ka ngelë vetëm lugina Preshevës, që ka pas... Po, dhe shtam ju pyte dhe për shkak qëfar arsytimi ka pas që janë vonu, sigurisht, shtëpi po, që ka pas. Po, ne kemi pas në projekt këtë vetën nisën 50 shtëpi në Lugin, edhe dy ndërtesa në Lezhë. Shtëpit në Lugin janë shty për marsin e vitit të ardhshëm, shkaku i pandemis, thash janë vënu edhe aktivitetet me shtëpi këtu, edhe shkaku im, do shta si Halil, probleme me depërtu në Serbi. Në Serbi? Me gjithat, këj projekt është ty për në marsin e vitit ardhshëm. Ndërsa sa i përket ndërtesave, dy ndërtesave, palateve në Lezhë. A ndërtesat komplet për banu? Po, janë ndërtesat të tërmetit. Këtu ne jemi vonu, paka shumë shkaktar është edhe ligjet në Shqipëri, procedura dhejtë e dhonja e lejes, me gjithat njëra ndërtes ka fillu, edhe unë po e japë këtë lajmë këtu, vetëm bazamenti është bo dhe është ju ngërit, për pjetë me qenë se është 28 nëntori, ja vlenë me theksu se një ndërtes në Lezhë ka fillu, edhe përnderë të 28 nëntori të dhurohën 28 palë qelësa, të shtëpive të reja, ku jenë afërsisht 200 shtëpi që do të përfundojnë këtë vetë në memorandum bashkëpunimi me disa komuna këtë në Kosovë. Kërë jemi të komuna, ata Gjallil, mas e misionit ka me shku në komunën e Skenderajt dhe ka mu shpallë qytetar në deri, nëse nuk ga baj. Po, sa dhe marë titullin qytetar në deri, sa dhe. Kurime, kjo është edhe ekskluzive për emisionin, po që ka do është ta me cik, e përmenëm Lezhën, e përmenëm shumë qytete, nuk daloni fej, nuk daloni ras, nuk daloni... Nevojtari është nevojtari. Unë e kam thonë në shumë vende se qka je sa fetari je, cilës fej je, kje kujti jep logari. Të na, nevojtari është nevojtari dhe ne kemi ndërtu shtëpia dhe për familje krishtere, po adhe për komunitetet ndryshme që jetojnë këtu në Kosovë. Sa mirë, tash sa vite me humanizëm, me shoqat, rjetet sociale, kërkesat të shumë të Gjallil, besa atë ka ndonë të njerë mësë me të marë gjumë i natën prej nëjë shkrimi, dikoj nëjë që të ka shkru. Êshtë një përgjithsi shumë e madhe. Ndodhë shpesh herë mësë me mëzoj gjumë, ose ndodhë shpesh herë me kalu natën, herë këtheu me një kra, herë në kraën tjetër. Po ndoj herë hasim e në i rasë shumë tronë, edhe pse une si Halil, gjithdo familje që vizitoj e kam një lajmë shumë mirë për ta. Me gjithatë, ka ndoj familje që nuk mjafton lajmi. Ndoshta ti e shkaktar që për mes bamirë sa vje e plajmin se po bëhet me shtëpia, po banes, po has në fëmijë të smurë, edhe... Diçka që adora njërë të smurët me... Ngellë brengë në shpirt, shpinë po e e, po shërimin... Jo, edhe kjo të mundën, të mundën, pastaj ka raste që në që ndojherë ullësh me hangër bukë, vjen një skenarë për aftyrës që është e nëjsh bukë. So pak ja dina Gjallil vlerën se në vretit që e kem, shëndetit që e kem, shumë pak mirë njësit jemi. Shumë pak mirë njësit jemi. Shumë pak mirë njësit, dhe mos ndaj zotë. Nga jo që ka na shohim të rënë, për që ta thëmë falimderit bëmirësav që në kanë dhonë mundësin, në kanë dhonë me këtë, në kanë dhonë edhe urëtsin, në kanë dhonë edhe dashurin, në kemi mësu shumë për vete.
sigurisht ju edhe kur isheni aty për aty, jeni edhe shumë ma falenderus, është shumë mirë që i ndani me neve video të ndryshme, dhe ne po shohim raste nga më të ndryshmet, dhe pse kjo me të vërtet nuk është e mjaftueshme, pashku mja u troki derën, mu një sofer me ta dhe me këqyrë. Janë djenja po që nuk haronë. Po raste shumë ta, sidomos tash në pandemiko më dëgju që ka familje që ngrim bukën, për mos mi u prish me hunger për ditën tjetër. Kursa anën tjetër ka familje që gjunë, bukën se nuk i hahët, e i ka tonat mirat e Zotit. Sa e pa drejt është kjo jetë. Po a gjallel ju i ne prendi tre djemë nëse nuk gaboj. Sa e ngarku ma ta prej tashin edhe tyrë publike, sigurisht i njojnë edhe familjarët, ju shkruan dikush atyre për t'ju kërkuar ndihmë, sa e në stresuar edhe ata se nuk është kjo përgjithësive që jotja sigurisht që i prek edhe familjen e rrethin që juve që kene. Djale i madhi e tërë në Austri, është i martu më atje, edhe me familjen e ti jetojnë edhe punojnë në Austri, kurse unë me nusën edhe me dy djemë tjerë jem këtu, ndoj herë është problem me dalë më njësë, kur dalë për me shku në shpi, shoni turmë, paraderës. Ka halë e halë. Janë kërkesa shumë ndryshme. Është nga kërkesë e madhe, sigurisht jeni ekip i madhë, se duhet dhe verifikimi i familjeve të ndryshme. Na jemë 15 persone. 15, nuk është e mjaftueshme. Për punën që e bëni edhe për njerëz që i zëni. 15 jemë staf aty, po shu që Zotit kemë vullnetarë që në ndimojnë krejt vendet shqiptare. Mjafton një kërkes me në ardhë për i cilit do vend edhe me njëherë në vini informatët se a javlen, as javlen. A ka pas raste kur ju ka ngënjyt, them, kështo drejt për drejt? Kërkesa ka të loj lejshme. Ka dhe prej atyre që nuk e meritojnë. Dikush është mësu veç me ly. Do shtë ati ja jep edhe një palat, a e donë edhe dytin. Po, të nanë verifikim të holohen sanet shumë. Sigurisht, jeni shumë preciz gjatë kërkime dhe në Kosovë nuk është problem me marë informata për sëse në familje, për sëse në person fatmirësisht jemi shteti vogël edhe njihemi shumë me zvetë, sigurisht e kjo avletës shumë. Jo vetëm Kosovë, po falë Zotin këtë truje shqiptare ku ne punojmë, nuk e kemë shtirë me i verifiku familjet. Në përjashtim, ndoj herë, ndoshta, na impunohet nga bashkëpunime që kemë me komunat, participojnë edhe ato, edhe ndoj rast në jepin ata që në duhet me kry. Kryesoria ato që marën qelësa, apo shtëpi, ose banes, jenë familje meritore. Vazhdojnë të kërkojnë dime pas hyrjes në shtëpi, se ka pas raste ku se kam pas krye familjari, në anë akon obligume me rritë fëmite, s'ka pas mundësime për nuk. Të ralla jenë ato raste që kërkojnë akoma ndim pasi të dhurohet shtëpia, se ne mundohemi, nuk përfëndon këjtë me shtëpin. Nëse janë fmi bonjak, jetima, atëherë ne ju lidhim një pension mujor, dhejnë një moshtë caktum, nëse ka krye familjar, mundohemi me pënsu krye familjarin, që me dalë në selamet. Shëgjohat e jetimat e Balkanit, definitivisht është qeverim vete, me që të doshë këta për thamë pa dorza, fatë mirësër që ju ka ardhë ideja me bo një shëqat t'il, me ndihmu njerës, me shprisë që si sënëher ka mu ullë a gjallil numre i njerës e cilët ka nevoj për ndihmë, sidomos për shtëpi, mës ta ke një kolë mbi kokë, është shumë e vështirë për një familje, sidomos. Ne, me këtë trend që shihem të shku, ishala do Zotin e jep shëndet, nuk ka mu dash shumë vite dhe pjesën matë madhe të familjeve pas të rehim do të ambullojnë. A kene mëndu ndo njerë me hynë në politikë? Jo. Pse? Nuk kam mëndu sepse nuk ka politikë, nuk ka pare, nuk ka shpërblem që mundet më ma zëvendësu për qafimin e jetimit edhe uratat e familjeve nëvojtare. Sva mirë, po të nga kemi marë mision këtë punë dhe unë e lusë Zotin që vdekja të më gjenë në qëtë punë. Sva mirë. Të klasim pak për vitin 2021, tha që në muajin mars do të përfundojnë, do të fillojnë punimet në Lugin. Plane tjera, zakonisht a i bëni para prakesht, kërkesat? Po, ajo që kemi marë vendim në 2021 bunarë, pusa që do të hapën për familjet nëvojtare, edhe unë kam njës të
të bisedoj me disa kryetarë të komunave, me I marrë edhe kërkesat që kanë shku në kuvendet komunale, edhe shumë shpresoj që kena me arrit me realizu edhe këtë. Më shpresë që po thu shumë shpejt dhe shumica njerëzve skamnorve kanë me gjithë strehem dhe keni më mbulun për një ku. Për familje që posedojnë trun, strehimi, shtëpia, ne po I shohim evidencat në për komuna, ka ra bukur ndjeshëm numri e atyre që kanë nevoj për strehim. Familje që kanë trun. Problemi kryesor është e familje që nuk kanë trun. Atyre duhet me ju dhuru apartamente. Çmimet e banesave në krahasim me ndërtimin e një shtëpi është një diferencë shumë e madhe. Këtu po mundohemi me gjithë zgjidhje gjithë që na jem kundër këtyre banesave sociale, shkaku integrimit të familjeve aty. E të shofim qëfar kemi disa ide, po pa pas diçka konkrete nuk mujna me qitë në tavolinë, që është mund me mujtë me I rahatu edhe familje që nuk kanë trullë. Na, kemi rahatu shumë prej tyne. Familje që kanë trullë, kanë me mujtë me ndovile një piesë, zdo me thonë ndim atje të gjëtëshysh në mënyrë paroje, po mundën me ofru ndim edhe që po thu trullë. Kemi pas shumë bamire që kanë dhonë trullën për familje në vojtare. Familja s'ka pas trullë, na kanë thonë, Halil, unë e japë trullën, veç në ndërtoja një shtëpinë, ka shumë rast. Shqiptarët neve jemi rrit duke u harnu njoni me tjetër. Definitivisht. Edhe kështu pa vazhdojnë. O sa mirë me qenë shqiptarë, fund. Elhamdulillah, shqyqyë zotë. Edhe me shpresë që ka me dhonë zotë I shëndet edhe jetë gjatë, me qenë pjesë e kësoj shoqate, e kësoj shoqërie, kemi pa mjaftë në rrjetet sociale shumë këngëtarë, cilët duat I duar të rokes një farë forme që kanë qenë pjesë e shumë organizimeve, sidomos për muajin e shenjtë Ramazanit, për Bajrama, shumë tjerë si popull, edhe pse janë të angazhum shumë aktivitet e tjera, nuk dorëzone, nuk je kënë ndonë nga bamirësia. Në këtë sofrën tonë bamirë se janë ardhë shumë kategori njerëzish. E para shqiptarë nga gjitha viset edhe nga gjitha mërgata jo. Pastaj jo vetëm nga estrada, edhe nga sporti, edhe mjek, edhe nga politika, edhe nga gazetaria. Kështu që sofrë shqiptare, aj që ndjenë vetën shqiptarë është ullet. Dhe të është hajnë dire shumë a gjalli që e gjithë e kuën, kësha pas që e për fond të me bo një thirje për gjithë njerës cilët kanë mundësi t'japen, pritojnë, më stem dyshojnë, po hezitojnë një farë forme, frigojnë se po e humbin pasurin, ko adhe nga ata sigurisht, me bo një thirje, pse duhet mi ndihmu njerëzës kamnore, njerëzës kamnore? Ai që jebë gjithmonë është fëtimtare. Edhe në baza fetare, njëm me shtatë, e jebë një, zotit t'i jebë shtatë. Ashtu është. Pastaj, me lëmosh, me sadak, erun vetë vetën edhe familjen, përvec se shpërblesh, edhe treta shpërblesh edhe nesër në botën tjetër, për shpërblesh në këtë botë shpërblesh edhe në botën tjetër. Edhe këtu ne kemi shumë argumente që ka me folë nga ato që na kanë thonë donatorët, ata që kanë thonë të neve, ka thonë... A kindo një rast specifik që këtë do të mendo? Kemi shumë raste, jo vetëm një, shumë raste ka thonë ndim, jam diagnostifiku me kancer, jep në një drejkë, mas një ave është shumë mirë, jenë habit mjekë, nuk është mo kanceri. Ne jetojmë shumë, unë kam thonë si Halil, kam shka I thamë Zotit për fukara bëllë. Ama anën tjetër kam shka I thamë Zotit edhe për ata që kanë dhonë shumë. E shohim me shumicën prej donatorve edhe jem familiarizu. Ka qenë qëllimi jem kryesor që ju kam bo thiri edhe në tubime tona me bashkadetar atje. Seher të vinin Kosovë, hajde dalën bashkë në aksion. Merë e atë ndjenja, e ndjenja që ti s'kemi harru kur. Edhe dëgjojmë edhe prej tyre që mirësi që ju ka sjellë Zoti pas ndihmave që I kanë dhënë. Ai që jep gjithmonë është fitimtar. Po e përfundoj edhe njëherë me urimin e festës së 28 nëntorin për gjithë shqiptarët, kudo që janë. Edhe anën tjetër ju kësha lutë gjithve në përcilni për me I hupë krejt shybet, krejt dyshimet, në përcilni faqen tonë, punën tonë. Aty plasojmë lista na për çdo aktivitet. Edhe do shifni e para që gjdo donator është shqiptarë,
edhe e dyta se çdo cent publikohet edhe dim kush i ka dhënë edhe ku kanë përfunduar. Edhe një herë faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë juve për kohën. Zoti ju ruaj. Zoti ju ruaj.